Lidhja e sindikatës së Maqedonisë së Veriut tradicionalisht organizon protesta më 1 maj. Kryetari i SSM-s, Slobodan Trendafilov, sqaron se këtë vit do të kërkojnë kthimin e shpenzimeve për ushqim dhe transport në vlerë prej 20% të pagës mesatare dhe rritjes të pagës minimale, në të paktën 450 euro, tashmë në 100 ditët e para të qeverisjes së re. Ne do të kërkojmë kthimin e shpenzimeve të ushqimit dhe transportit, një drejtë që e humbëm në vitin 2009 për shkak të sistemit të llogaritjes së pagës bruto. Do të kërkojmë rritje të pagave dhe që në 100 ditët e para të qeverisë së re, veçanërisht rritje e pagës minimale të jetë së paku 450 euro, atësa është në rajon që të mos vijemi në situatë ku qytetarët tanë, punëtorët nga Maqedonia, të ndërtojnë ekonomi të tjerëve dhe të punojnë për interesat e të tjerëve. Kryetari megjithatë potencoi se punëtorët në Maqedoni po përballen me presion për ekzistencën e tyre, për shkak të rritjes së kostos së jetesës, si dhe pagave të ulta, dhe se punëtorët janë tepër të pakënaqur me gjithçka. Ai vazhdon duke thënë se për shkak që ata kanë qenë të shurdhër kundër kërkesave të tyre gjatë periudhës së kaluar, do të protestojnë. Thekson punëtorët në pyetjet e Maqedonisë që 3 muaj nuk e kanë marrë rrogën dhe punëtorët në vodostopanstvo që nuk e kanë marrë rrugën e fundit. Protesta do të filloj në ora 11, para shtëpisë së punëtorëve më 1 maj. Më pas punëtorët do të shkojnë në kuvent, odën ekonomike dhe do të përfundojnë para qeverisë.